Shikues nderuar, ju përshëndes të gjithëve, do të jemi së bashku edhe në edicionin e mesditës, unë jam Genta Dobra. Nesër Greqia mban zgjedhjet parlamentare ku 7 shqiptarë do të garojnë në listat e partive greke. Ata premtuan të çojnë në parlamentin grek shqetësimet e shqiptarëve që jetojnë atje, si njohja e viteve të pensionit dhe lehtësirat me lejet e qëndrimit. Procesi zgjedhor do të ndiqet nga gazetare ABC News Linda Karadaku deri në daljen e rezultateve finale. Linda ndodhet tani në qytetin e Polimilos dhe do të na raportojë nga atje. Linda, të përshëndes. Jemi në Polimilos, është në fakt, po, përshëndetje Genta. Jemi në Polimilos, është në fakt një qytet e vogël në afërsi të Verjas, dhe në fakt kemi hyrë në zonën ku në këto fshatra kanë punuar prej vitesh emigrantët shqiptar, dhe është e dallueshme, janë zona kryesisht bujqësore, por janë një pjesë e rëndësishme e më shumë se 9.8 milion votuesve grek të cilët do të votojnë nesër. Nga të cilët të paktën 22.000 janë ata që votojnë sot, sepse janë votuesit jashtë Greqisë, dhe kjo është dita e tyre sot. Duhet rikujtuar që ata votojnë për herë të parë. Ndërkohë, dy partitë kryesore të cilat pretendojnë fituesin janë Nea Demokratia e kryeministrit Mitsotakis dhe Syriza e Alexis Tsipras. Në fakt, të dyja partitë kanë problemet e veta. Në rastin e Nea Demokratias, problemet kryesore kanë të bëjnë me një skandal përgjimi, ku janë përgjuar politikan dhe gazetar, dhe vetë Mitsotakis është detyruar që të shkarkojë nga posti nipin e ti, dhe aksidenti me trenin, ku humbën jetën 10 persona nga të cilët shumica ishin student të rinj. Dhe ne me qytetarët grek që kemi folur, na e kam përsëritur disa herë këtë, që mendojnë që ka qenë pa përgjegjshmëri mënyra se si u trajtua ky rast nga qeveria e greke e Mitsotakis. Ndërkohë që për Alexis Tsipras, problemi kryesor që ka me sa duket është ende kujtesa e njerëzve lidhur me trajtimin e krizës së borxhit. Kur ai refuzoi fillimisht një marrëveshje të trojkës të palës evropiane në atë rast dhe u detyrua më vonë që të planonte një marrëveshje tjetër që ishte edhe më e keqe edhe më e vështirë për Greqinë. Ndërkohë Andrulakis i Pasok Kinal duket që do të ketë një rritje, është nga ato yjet në ngjitje në politikën greke, është i ri dhe tërheq goxha masën e të rinjve këtu dhe është partia e tretë që pritet të kalojë 10%-shin, të paktën sipas sondazheve deri tani. Dhe me qytetarët grek që kemi folur qoftë në Kozan, qoftë këtu, duke që Andrulakis do të kishte përparësi. Ndërkohë do të shikojmë se si do të dalë edhe Varoufakis, që është partia Mera 25, që është gjithashtu e rëndësishme. Për sa i përket shqiptarëve, shqetësimi kryesor ka të bëjë me çështjen e pensioneve, që është në fakt puna që ata kanë bërë në të zezë, siç mund ta themi shqip. Pra që ata kanë punuar pa pasur letrat, pa pasur dokumentat, pa qënë të regjistruar askundi dhe nuk mund të marrin pensionin pikërisht për këtë. Kjo është kërkesa kryesore në fakt e emigrantëve shqiptar. Tjetra ka të bëj me përshpejtimin e procedurave për marrjen e nënshtetësisë greke, sepse ata aplikojnë, por procedura zgjat shumë, zgjat me vite, derisa ta marrin. Një çift emigrantësh me cilët ne biseduam, që jetoj në Athinë dhe ka kaq vjet që jetoj në Athinë, bashkëshorti e ka marrë lejen e qëndrimit pasaportën greke, ndërsa bashkëshortja nuk e ka marrë ende pasaportën greke. Pavarësisht që jetojnë prej shumë vitesh në Greqi dhe ky është një rast në fakt që nuk është aq i rrallë, përkundrazi. Këto janë dy problemet kryesore, sigurisht që çështja tjetër që dominon edhe ditën e fundit para zgjedhjeve ka të bëjë me çështjen e emigrantëve dhe politikat e ashpra të qeverisë Mitsotakis. Të mos harojmë që është ndërtuar një lloj muri, le ta themi figurativisht, që është një tel me gjemba i cili ndan Turqin nga Greqi në zonat ku hyjnë emigrantët. Ka pasur dhe ka dhe vazhdon të ketë raporte për shkelje flagrante të drejtave të njeriut në lidhje me emigrantët që vinë nga lindja e mesme dhe kjo nuk është një çështje që është zgjidhur. Ndërkohë, qeveria Tsipras ka qenë
të pak të në duke ka qenë më e kujdeshme në rastin ose në çështjen e emigrantëve dhe të pak të në ka bërë përpjekje për të afruar dhe për të biseduar me ta, pavarësisht që jo në ndonjë, nuk ka arritur ndonjë rezultat konkret. Gjithsesi, pritet të pak të në këto janë parashikime deri tani, që mundësia më e madhe është ose të kemi një qeveri ku njëra nga partitë e mëdha do të bënte koalicion me partinë e tretë ose të katërt, ose Greqia do të shkonte në një raund të dytë diku në Korrik, pra në balotazh. Po Genta. Linda Karadaku, të falenderoj për të gjithë të pasqyrë që na përcolle nga Greqia. Do të ndjekim tani disa sinkronet të qytetarve grek, çfarë mendojnë ata dhe flasin për zgjedhjet që do të mbahen nesër në Greqi. Desha të pyes për zgjedhjet të dielën, do të votoni? Do you vote? Yes, we do. Po, do të votoj, jam 21 vjeç, duhet të votojmë. Nuk është situatë mirë që të mos votosh për një vend. Dhe nëse nuk e jep votën askujt, dhe nëse nuk je dakord me asnjërin. Jeni dakord me ata apo jo? Në përgjithësi me të gjitha opsionet e tyre, në disa gjëra ndoshta po. Është mirë, por jo të gjitha opsionet. A keni një favorit, dikë që doni ta votoni? Jo, fare, do të votoj, sigurisht që po. Sigurisht do të votoj. E ke vendosur për kë? Not yet. Jo, ende nuk e di. Do të lexoj broshurat dhe do të votoj këdo që i përshtatet karakterit tim. Çfarë prisni prej tyre? Çfarë doni të bëjnë politikanët? Dua vërtet të shoh ndryshime në mjedis dhe sigurisht diçka për punësimin këtu. Dhe kjo është. I'm going to vote yes. A do të votoni? Do të votoj, po. E keni ndarë mendjen se për këtë të votoni? Po, por nuk do të athem juve. Çfarë është rëndësishme për ju, që politikanët duhet të bëjnë për ju, për ju dhe miqtë tuaj, për të rinjtë? For me? Nuk e di, nuk jam politikan, por të kundërtën e asaj që janë duke bërë tani. Thjesht nuk dua të votoj për partitë më dha. Nuk mendoj se do të bëjnë diferencën, por thjesht nuk dua të votoj për një parti të madhe. Do të ndjekim tani një material që flet për zgjedhjet në Greqi, në ditën ku partitë heshtin dhe qytetarët reflektojnë se kë do të zgjedhin të dielën. Qypri mesnatës, Greqia është në heshtje zgjedhore. Pas disa javësh fushat intensive udhëheqësit politik mbyllën tubimet dhe fushatën e tyre, përpara zgjedhjeve parlamentare që do të mbahen këtë të dielë. Këtë të shtunë, mundësinë për të votuar e kanë rreth 22.000 qytetarë grek që jetojnë jashtë vendit. Vendi në të cilin janë regjistruar më shumë zgjedhës si jashtë territorit të Greqisë është Mbretëria e Bashkuar dhe më pas vijnë Gjermania e Holanda. Qendrat e votimit për emigrantët grek janë të hapur që prej orës 7 të mëngjesit dhe pritet të mbyllen në orën 7 të mbrëmjes me kohën lokale të çdo vendi ku votohet. Janë 99 qendra votimi të ngritura në 35 shtete të ndryshme të botës, që do t'ju japin mundësinë qytetarëve grek që jetojnë jashtë vendit të tyre që të shprehin vullnetin e tyre politik. Ndërkohë të dielën e 21 majit në Greqi kanë të drejtën e votës rreth 9.8 milion qytetar, ku 440.000 prej tyre janë të rinj nga mosha 17 deri në 21 vjeç, që do të kenë mundësinë të votojnë për herë të parë. Sondazhet paraprake mbi zgjedhjet parlamentare në Greqi kanë treguar se Demokracia e Re e kryeministrit aktual Kyriakos Mitsotakis mund të marrë nga 32 deri në 37% të votave. Forca e dytë në zgjedhjet parlamentare pritet të dalë Siriza e ish kryeministrit grek Alexis Tsipras, e cila mund të marrë nga 27 deri në 31% të votave. Forca e tretë pritet të jetë partia PASOK me kryetar Nikos Andrulakis, e cila pritet të marrë nga 8 deri në 11% të votave. Këtë vit zgjedhjet parlamentare në Greqi mbahen sipas një sistemi proporcional dhe kjo nuk kupton se sipas rezultateve të sondazheve do të jetë shumë e vështirë që një nga kandidatët të arritë të marrë shumicën parlamentare. Do të dueshin 46% e votave që të formohet një koalicion qeverisës, gjë e cila me shumë gjas nuk do të ndodhë. Kryeministri aktual i Greqisë Kyriakos Mitsotakis ka hedhur poshtë idenë e një koalicioni qeverisës, pavarësisht faktit se nëse Demokracia e Re bashkohej me PASOK, atëherë mund të arrijë shumica e nevojshme për formimin e qeverisë. Marrëdhëniet mes Demokracisë së Re dhe PASOK u tensionuan pas një skandali purgjimesh vitin e shkuar, ku kreu i PASOK Nikos Andrulakis tha se ishte përgjuar nga shërbimet e inteligjencës greke. Andrulakis ka mohuar edhe mundësinë e një koalicioni me Sirizan, duke dhënë se forca e tij politike nuk do të jetë një paterice askujt për pushtet.
Të gjitha këto detaje tregojnë se me shumë mundësi qytetarët grek do t'u drejtohen sërish kutive të votimit në fillim të muajit korrik në një raund të dytë për zgjedhjet parlamentare. Gjykata e lartë ka vendosur që Gjykata e Korçës është kompetente për të shqyrtuar kërkesën e Myrtezan Çaushit, i njohur edhe si Zani Çaushi, për ulje të dënimit. Nëpërmjet avokatëve të tij mbrojtës, ai ishte drejtuar me kërkesë Gjykatës së Lartë për zgjidhjen e kompetencës mes Gjykatës së Matit dhe asaj të Korçës. Pas vendimit të Gjykatës së Lartë, togat e zeza në Korçë duhet të shqyrtojnë kërkesën e Çaushit. Ai mbahet i izoluar në burgun e sigurisë së lartë në Drenov. Zani Çaushi është dënuar me burgim të përjetshëm pas ngjarjeve të rënda të ndodhura në vitin 1997, ku ai akuzohet për disa krime. Do të kem tani një raportim të drejtë për drejtë kolegen Edisona Skënderi nga Elbasani, lidhur me ngjarjen e ndodhur pak ditë më parë, ku 4 adoleshent goditën me thikë një 16 vjeçar në Gramsh. Edisona, të përshëndes, kur ka nisur seanca, çfarë detaje ke mësuar? Ju përshëndes, seanca ndaj 4 të miturve të akuzuar për vrasjen e Fatjon Bicit, vrasje e cila ndodhi në qytetin e Gramshit ditën e martë, ka filluar që prej orës 9:30 të paraditës së sotme dhe ende është duke vijuar seanca në sallën e gjyqit në gjykatën e Elbasanit, ku gjyqtari Elton Frashëri është duke dëgjuar të dyja palët, si akuzën e cila përfaqësohet nga prokuroria Pranvera Stafa, ashtu edhe avokatët të mbrojtës të të miturve, të cilët janë duke dhënë edhe deklarimet të tyre përpara gjyqtarit. Seanca ka filluar që në orën 9:30 të mëngjesit dhe ende nuk dihet se kur do të përfundoj, për shkak se edhe personat e përfshirë në këtë gjyqi janë në numër të konsiderueshëm dhe për secilin prej tyre organi akuzës dhe po ashtu gjyqtari i çështjes duhet të dëgjojë versionet e të dyja palëve për të katërt persona të cilët akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin i morën jetën 16 vjeçarit Fatjon Bici në qytetin e Gramshit. Ka filluar seanca, avokatët dhe psikologja e vendosur nga gjyqtari për këtë rast janë të gjithë në seancë dhe prej disa orësh tashmë vijon. Në përfundim të gjyqit do të kemi edhe masën nga gjyqtari Elton Frashëri, se cila do të jetë ajo për të katërt të akuzuarit. Edisona Skënderi, të falenderoj për detajet që përcove. Prandaj, policia ka arrestuar në flagrancë 5 persona mbrëmjen e së premtes në Tiranë dhe ka sekuestruar 2.3 kg kokainë, 3 automjete dhe 4 aparat celular. Nga verifikimet e kryera, 5 shtetasi Donald Mohamuçi, Ermal Lamaj, Kostaq Murtaj, Olsi Mylka dhe Shemsi Proda bashkëpunojnë me njëri tjetrin duke shitur kokainë me vlerë 30.000 euro kilogrami në vende të ndryshme të Tiranës. Policia po vijon hetimet për persona të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Policia ka zbuluar 26.000 rrënjë kanabis në malsinë e madhe dhe ka shpallur në kërkim një person i cili dyshohet se po kultivonte drogën. Kjo nuk është hera e parë që në këtë zonë policia zbulon parcela me kanabis. Këto pamje vijnë nga malësia e madhe. Policia e shtetit zbuloi aty mbi 26.000 bim kanabisativa. Në fshatin Grua e Mirë Çezme u gjetën 6.300 fidan të mbjellë në tokë dhe 20.300 të tjerë në kubik. Plantacionet të shtira në një teren të thellë malor ishin pajisur me impiante për ujitjen e bimve narkotike. Si autor të dyshuar, policia identifikoi 55 vjeçarin Ajet Dervishajn nga fshati Polvari Malësisë Madhe, i cili u shpall në kërkim. Ndërkohë vijojnë hetimet për identifikimin dhe ndalimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale.
Fidanët e mbjell në tokë dhe në kubiku azgjësuan me anë të djegjes përveç një pjesë të vogël që u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Ky aksion është pjesë e mega operacionit anti-cannabis që policia e shtetit e ka emërtuar Alpe të Pastra dhe që ka për qëllim goditjen e rasteve të kultivimit të bimëve narkotike. Në Vlorë u zbuluan 70 bim opiumi. Një 54 vjeçar nga fshati Drithas që i kishte kultivuar në tokën e tij u arrestua nga policia, ndërsa lënda narkotike u sekuestrua. Krahas lëndëve të tjera narkotike në Shqipëri po kultivohet edhe opium. Këto bim ishin mbjell në fshatin Drithas të Vlorës. Policia i zbuloi në tokën e Tolem Lamaj. 54 vjeçari, i cili u arrestua në flagrancë, kishte kultivuar 70 bim opiumi. Veprimtarin e tij policia e zbuloi pas kontrolleve të shtuara në terren dhe në bashkëpunim me qytetarët. Pas kryerjes së veprimtarive procedurale dhe hetimore, bimat narkotike u sekuestruan. Ky aksion në fshatin Drithas të Vlorës zhvillohet në kuadër të masave që ka ndërmarr policia e shtetit për të parandaluar dhe goditur tentativat e kultivimit të bimve narkotike që në fazë fillestare. Parandalohet një krim në familje në qytetin e Durrësit. Policia ka arrestuar një 40 vjeçar i cili dyshohet se po shkonte të dhunonte bashkëshorten e tij. Ai kishte me vete edhe një armë zjarri automatik. Gruaja e kishte kërkuar e urdhër mbrojtje sepse 40 vjeçari e kishte dhunuar më parë. Çifti ka edhe 4 fëmijë. Me këto armë, Lulzim Haxhiu do të shkonte në shtëpinë e bashkëshortes ku dyshohet se do të vriste. Krimi u parandalua nga policia që u njoftua nga banorët e Shkallnurit në Durrës, pasi kishin parë 40 vjeçarin me armë në duar. Bashkëshortja e Haxhiut prej datës 4 maj ishte me urdhër mbrojtje për shkak të dhunës së ushtruar nga ai. Prej 2 javësh ajo ishte larguar nga banesa dhe jetonte me 4 fëmijët. Pasi gruaja nuk ju përgjigjen në telefon, 40 vjeçari, që dyshohet përdorues i lëndëve narkotike, u nis pas ditën e të premtes në shtëpinë ku ajo jetonte, i pajisur me automatike e municione. Pasi e panë që qarkullonte me armë, banor të zonës që ishin në djenit të konflikteve të çiftit, lajmëruan policin, efektivët e të cilës bënd të mundur arestimin e ti. Gjatë kontrolit, Lulzim Haxhiut ju gjetën dhe sekuestruan një armë zjarri tip automatik, PMSH, me karikator dhe municion luftarak. Ishte gjithçka për lajmet e mesditës, si gjithnjë për të rejat më të fundit, nga vendi, rajoni dhe bota, mund të klikoni në abcnews.al, si dhe të informoni në valet e radios 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.